rastin për të takuar, se pas ke pasur, por a ditë të ketë shkuar portretit, a ketë parë, të ka shkruar ndoshta? Jo, me vitëm saj me DNI e ka pa diku me një faqe, me tregoj një mike nga Tirana, se portretin e ka pa. Por ty nuk të ka shkruar, apo? Jo, nuk kom pas mundësi kontakti, asë janë rrëth rritës, edhe pse kam, jem certifiku me portretin e rrita orës në vitin 2007 maj, mi po rrëth ndonjë komente, bisede personalisht në rritë nuk kom pas.